Konflikti i Kosovës në vitin 1999 ishte një ndërveprim i njohur midis NATO-s dhe Serbisë. Konflikti u intensifikua me sulmet serbe kundër popullsisë shqiptare në Kosovë, të përcjellura me masakra, vrasje, përdhunime dhe spastrim etnik ndaj civilve shqiptar. Përpjekjet diplomatike për zgjidhjen e krizës nuk patën sukses. Dhe me 24 mars të vitit 1999, NATO filloi sulmet ajrore kundër objekteve ushtarake dhe infrastrukturës së Serbisë. Në çdo operacion ushtarak, synimi i NATO-s është të reduktoj sa më shumë të jetë mundur viktimat civile dhe të minimizoj pasojat. Megjithatë, lufta është një veprim i rrezikshëm dhe ka rreziqet e paparashikueshme, përfshirë këtu rastin e familjes Muçaj nga Jablanica e Madhe, ku 5 persona humbën jetën si rezultat i sulmeve ajrore të NATO-s me 3 maj 1999 në bjeshkën e Sejnoves. Aeroplanet e NATO-s, cak sulmi me 3 maj 1999, kishin pikën kufitare me Malin e Zi në Savinovod. Në këtë pikë kufitare, ka pasur shumë raste të përsekutimit të civilve shqiptar të pejes me rrëthim. Andaj NATO ishte e detyruar që ta bombardonte në mënyrë që ta ndalte gjenocidin serb mbi popullsin civile shqiptare. Me 24 mars, masi ka fillu bombardimi NATO-s, na fshoti edhe me rrëthin ta djemë të rishë e mikon, imi mobilizu pak me këshu për mbrojtet fshotit e nësirin kone dhe njerës të kyqin në shtirë shqimtarë të Kosovës, edhe kemë këshu këto pika mi stacionu në për Jablanisë të madhe të vogële, piken kryesore kemë pas kakulla, se forësat më dha ishin edhe kakulla për Malëzi, edhe tu ke surgjenja tu se së nërë forësat më dha, popullata u dytyru, edhe tjera fshata, po vishin fshatun, po dikur edhe fshatë jonë është dashtë të rrishin e dalin në këto vise malurët. Popullata u bartë, dikush u shku për Malëzi dhe disa banorë jenë stacionu këtu në fusha ma dhe thire që këtë vend ku jemë, në Sejnovë dhe në gjurë ka pas ma pak. Familja jo në konë, mas kësoj qafe, jenë stonët aty. Edhe tash jenë, po atërë në luftjen, djek që aty jenë konë familja jo. Po e të sigur të në kënë konë asë pak, po këtu tash për rastin tonë, familjes tonë, këtu që rrasja që në 5 antarët familjes, ka ndohë me 3 maj. Edhe familja e jeme o konë që tu, mas që tu stonë gjenë, në qësë qafë të nejtë, edhe une nuk kom qenë këtu. Varim konë me një shok i pa ndashëm, tash është dëshmur i kombin me trejgje një mon, kur ka bombardu NATO-ja. I mi konë mi fshatë të një pak të ardhë, edhe kem përsil bombardimin e NATO-s se me 3 maj e kam bombardu punktin ku që tash, ku në dogona që tash. Edhe me 3 maj i kem bërë na, kur kam bombardu edhe kem bërë njërës të bërtit e krejtë, i kem bërë vija i rore, për i mojë gjytjet i tërgoa, kam gjithim shumë hafërm, vija i rore është aty, i ke po aeroplan të i bombardu. Po tash, si mas informata, aeroplan atje nuk pasam guzu mëra në pisë në shkupe ku kanë asi, e ne aeroplanat 2 asfeti ka shku këtu dhe ka se të bomë këtu në birre tonë. Këta e në konë këtu në këtë maje, nuk o konë borë në kodër të nëjtë, e pjesa këtu lëgina o konë borë shumë, o konë 3 maj për ka pas borë shumë. E dhe tash aje, si oranë borë nuk ka eksplodu, që aje si oranë në tokë të furë ku kanë qenë këta, ka eksplodu që e një kaset bombe dhe qatë ditë në kritikë i ka 5 vetë i ka lënë vdekun. Thank you.
tash këtu ku janë vrarë këta, janë organizuar këtë banor që janë këtu në Bishve. Janë këtu diku në 30 veta më asi edhe kanë filluar mi sjell vorrë këtu, nuk u kom ditish. Edhe orni kushëri është kushëri Ramosh Muça edhe këtu bregu i shkallës, si thonë pak pa dal. Unë jam këtu në gjithë në kom për pjesët që atë natë, asat natë si më këtu hisë në Bishkës, me 2 maj, me 3 maj të një marë dikun mas ditë edhe më ka të regu, tha, dhe tha se, qështu, qështu, tha, njëherë plani ka lëshu, tha, Bishkë të unë, tha, një asi ka sledu, tha, dhe i kitë vramë familjen. Ta ne e kom pyth, kush e vramë, tha, është, i sufi është biberimi i zbabës, me shosjet vetë dhe me sikë zjash me 10 florin. Edhe shosje e me me djallë 10 vetë, 5 vetë, jenë bitë vramë qatit. Edhe të mija në këndë këta ty të gjemë, në këndë plegosën për fatë mërësishtë. Këta kanë kalumë, adin pa pasoja, jenë mire. Djali ma o konë në sy pak i Blagosën, djali i vogël kë o konë komën e majtë i Blagosën, edhe im shku ish problem se më ra atje e konë brezi ku fitoar shumë i shtërgum. Po në une nuk kisha mo ka më shku dhe im shku i denë në rëzhaj. Mi shku denë në bëllëtis, të aty një besi nëse muslimane ata shqiptarjen në të asimilu, ka qitë me kërë denë në rëzhaj, me një më pare më kanë qu dhe im shku në baran, e në Podgoricë, me njëmë shpet, njëmë në shpet nuk e ndashin policia, s'ku posë nëjë problem, atje të njëshë, një mjek ishë konë cërogarë, atje djallin atje mire ka tajtu, me një sërpë ku mjek shumë kesë, atje kër i pa këta dytë aty, thaj, pëse mi pranim këta shqiptarë këtu, ku ta di unë, barë ke djallin e vogullë dhe, atje kër ka një të full shqipe, i thë i ke qëjtë, të regjista si kur që të një këte se ki jemi në daot për darë këtë adi une pak këm e kesh për histori pak së përdu më i në detale a mjek u si mjek e dhe aty e kanë e këm mire kanë në Podgorici kanë, me gjithë se mund kanë një mu në të zata shqiptarët e Tuzit ata për jërë në shku atje se ka pas nevoj me intervenu me gënë gjake këtu vishë më shku në të zë gjemë lemru e dhe mos kajt ata shoqata që i konë për këta tiku nasi jënë kujdes spitale për fornizimin e gjakut e shumë mirë më kanë prit ata edhe në tuz ata i bare i faleminderit dhe pitu një dhe ndek o konë sekretari shoqatë Gjemalnika o konë një Martina e në konë i kom arru dhe me emna vitë shumë se unë për shdo ditë tuz për të gërisë se në konë spital i kom vizitu thmin se kjo djali vogël nëse ju ka dëmtu palca tha e mjeku, dhëtë mjeku putë komën, edhe më të thonë, dhe që këmë pesu asë atje, thash pa në shkone, nuk u zënë, përgjohë se du asi, pa nuk ka pas nevoj. E mjeku si mjeku, pa më thejke, tha, se i thash, kur hekem kesh me që atë si, aja dhe pa treke, djallin aty, se kem ka reju, në atin, ja vizate ke kryqat me katër se, e kone i plagose në zërvest i shkone, sërb. E unë shku e thash, ma e pikë sa i dhome, tha, më vje kesh, tha, po unë jem sërëgor, tha, bare për tëmë, tha, mbotën e kom martun për shqiptarë. Tha, po, kjo është, si patriot, si rezervist, apo pështetë ju zotë, dhe si, s'ka më tonë. Po, fatë barësisht, thmin këta që jenë, i kom mirë, qka është me mëndhja lirinë e këmë vitu. Se më pa tonë da i sërbe, tha, qka për dënë më shku në Kosovë, tha, se dike familja të kanë vroa krejtë, tha, së është interesant më vroa unë asë familja, ta që qka e kemë lypë me shreku, ne kemë vitu lirinë e kemë. Bara dhe thashti si i plagos, thashti e mirë në këlliske, pas në vojnë vend të ujë më liftuat i thashti. Në ato e i karo Serbis, e ka bombardu Serbin, në ka shlirë neve, këtë që kemë pas fatë është dhe rasti që kanë dodhe dhe atje në brezim kufitarë, kjo është nuk u konë cakë, ne më në bombardu, se ne më ponë tikun për i kupatojt, për i agresojt,
shqiptar që në kona ta në ka shtiru. Nuk e mas një të kjeqe për ta, veç që fati e ka dishtë ashtu edhe. Çdo person ka mënyrën e tij të veçantë për të kuptuar dhe pranuar fatin, dhe kjo ndryshon nga një individ në tjetrin. Por Binaku mendon se fati është një forcë madhe dhe se ka aspektet e jetës që janë të pamundura për të ndryshuar, dhe që njeriu duhet i pranoj ashtu si janë. Përvoja jo në gëzimit dhe piklimit është krejtësisht jashtë kontrolit tonë. Gëzimi vjen si një dhurat falas, ndërsa piklimi bëhet një shoqërues i paftuar në udhëtimin tonë. Në një farë mënyre, ekziston një realitet pasiv ndaj emocioneve. Ne shpesh i pranojmë ato, pavarësisht nëse duam apo jo.